Ju nuk e dini se si bohen muçkat. M'duket s'keni ngju hala për çuçkat. Mirë mbrëma, telespektator të nderuar dhe mirë se na keni ardhur në edicionin 13 të Natcastit po Çuçkat. Grazie! Faleminderit shumë për subscribe-at. Mos harroni të na bëni subscribe ene më tutje, ene follow, ene like, ene në TikTok, ene në Facebook, ene në Instagram, ene në Instagram. Instagram dhe për të gjithë ju. Çunat e klubeve të natës, që pra. ndjekni programe Degjeneruese. Dhe në ato që nuk kanë menden ta ndjekin, tu e ngjo Hajdarin dhe shkojnë dhe ndjekin. Pirinot! Ku e din të më ka pa gjuhë i vllai madh më? Se di, thuj atëherë se në motrës modhe të më pa gjuhë në, se ishte thkipi Itali më duket se. Po, okej, okej, okej. E ne atë e kimi ne? Në Big Brother. Vllajn ton? No vllajn ton. Bijet. Po, Bia, po, Bia Khalifa. Po, Bia Jona. Bia Jona, no, Bia Jona. Ah, u transformo. U transformo, e kemi çun Big Brother, kishte informacione. E ndroqa unë, si ja dogje teshka te atë. Kush e kush e dogj Bia në pyetje? Adis. Ki vet. Ki e dogj Bia. Edhe ma fuk fajn mu si për. Nëse si do që të jetë ju që ndiqni programet degjeneruese, ju lutem futeni në çuçkat.dale.mk dhe aty I gjeni të gjitha. Temë interesant. Të gjini në një qelë gjetër. Të gjini në një kelajc. Plus tepë se qeshe. Shefën një, normal, shef si o bo. Si o bo, be, lepota. Lepota. E, s'cefte kur nesi, thash se unë nesa të fëlit, nuk, nuk, sinkronizohesha. Ka dallim e jotja e ne ime. Shef ti nuk diktohet ku e ke qoshin e kres. Shef unë. Mëre te unë ta kisha ditë se ka qosh e kije, valle bile, dhe kisha dishodën. Me katër qoshe jo. Shef si e ka definu McDonald's. Si diamant të bo, kështu, për stepansh. McDonald's që o bo mo Burger King. Nuk o McDonald's. Vllai jon e ka kall këtë epizod. O bo si ato në... Ishte vakti. Qish ke bo? Guantanamo. Qish ke bo kështu, se nuk e kimi të qartë. Extension. I kom zgjat flokët. Ama i kem nes pinzero. I kom nes pinzero. Kemi bë mbjellje të flokëve. Sa të një? Te. A, u shen kufe i ka vendu. Ama pret pak. Sa për transparent, pret se do t'i preshi këto. Sheve ku e ka këtë? Këto Po, ujën. Nuk diktohet be, edhe pse 4-5 ditë jam bo, që si kom me flokët, a më jo që. Vetëm lajsnat Si e falisin. shit, Lajsnat falisin. Tek dhe shefni. Pipi dhe tjera. Shpicat për para, shif si ka këto këto, se e shishe ta. A një falilin, cona lilat me fjokë të gjata. Kjo me talas. Direksisht jokët lina. Po, kismet. Kom pas ondër, picol ti res flokët. Ka cëlla unë e kje bulkën, fal. S'ka lidhje tek. Këtë rejen ka të e bësh. Që tërmo do ta. Ta pjasko e shihen do ta pjas. E shdo. Lila, pse i mille, vlla? Se mu dha një ofertë që s'unë e refuzoj. Si pse i melle flokët? Vazhdon ti e ti sinqert. Vazhdon, Jam i vazhdon. sinqert, mendoj. I bëj mella flokët se dusha ti melli flokët. Po e në firma ku i mella flokët Vatani, në Shkup. Si bëj mail e fjokët. Alis vëlla i mella flokët, o luç. Se çuditesh kurse mi pari unë i melli flokët. Njerëzit qysh nuk mellin unë flokën. A te përinot ma bën atë shoh problemi. Tej je i diti mas mije, tej do të shkosh ti mellish flokët. Po si do t'i shohim mellin njerë, unë flokët? jam pro Bencajt, jam ke Vatani, se unë i shërbej e në popullit e në Vatanit. Si vatan. I shërben paqen. Ka të një akt patriotik ti mellish fjokët nuk besoj so. Unë i shërbej Vatanit, te mileti dhe shoh e ke krejim se Vaj vatani e vaj E mileti. mirë, e shkul fjokët, ha. Ah, po si ti shkulim ndryshe, fjokët nëse s'kje. Po duhet kiesh. Po. Ene? Qysh ene? I maile. I mail, i molla, që? Ene ta i pret të dalin, Ta ha. i presim dalin. Si bes të vinë gjinof për mu. Çfarë do të mbjellish atë do të korrësh edhe. Mbolla fjok dhe dalim fjok, e do presim, do durojmë, ka dar ka dale. Ma e vej Sheve sa Adizun nuk mendoj ka. se kjo është tendencioze. Kjo është, kjo është Për ta pjasko shi. Kjo Kjo- misi ti është gjallë për ino. Këto ka tendenca ki. A ma të këqi janë ato vatanin. Ato, a? Ato ja kanë mail këtij që xhelozoj shtej. Pa. E ne shkoj shtej ti mail ishën e te. Shefë mu, shefë mu një. Ne kina bo këtë muhabetin. Qa? Se mollën mu që të kjenë material masi dhe marrin pike tej di fugim këtej. Pike unë di fugim këtej. Transfer. Si be pikjum? Transfer vëlla dhe ti bëjmë se unë ronjët e forta i kishën. Po nuk i Po, kjera një kualitet. citë mejat. S'ka lidhje. S'ka lidhje te e Bën që ke unë kokën pjellore. Te kje kokën pjellor. Po s'kom be, s'kom pika të shesim pike unë, se duhet kjesh Dhe pjellim. pike... Pikto, a ti qesim pikto? Po, E na ti ti mandojnë qesh, këto. Po. Ashtu? Po ku do të qesish kjo? S'ka. Ka monësh, po mund të marrin edhe dokon tjetër, nuk është. Lila, me që ra llafi se të ke eksperiencë. Pika mund të marrin këto rasat kështu për të mail fjok, se a di si shembull s'ka. Po si zakonisht marrin atë ke kreja ku kje fjok, që do me thonë ke kjo pjesë e masme ose monësh. Ta i nëse s'kje ke kreja, Për shembull ka gjiksi, a mund të të po, marrë? mendoj se ku kje lesh mund të të marrin Ke ke gjiksi? gjiksi, po. Si zak, te kje shumë ke gjiksi. mund të të marrin pike Si gjiksi. be pike gjiksi ke Po, kreja. Po, pike Ma gjiksi pa ke kreja. Si do rejtën? Ma lis bella rejten si lesh i gjiksit si. Po rejten, çashtë. Ka në gjatë tjera mund bësh ke vatani. Kom një pyetje për Halilin. Nëse lëshin e gjiksit mund ta melli kështu. Ceca ata mund të të Shaka, shaka. No, ja di popka ke balli të ti. Se të më, E, më morin për dokon tjetër Pike gjik si merë se me morë për dokon tjetër Që do kishe varë ka ballin Është dhe për që se kisa me. ne ne një pyetje, më i para shtrojnë pyetja, më i marr pindër sjetlla. A i vin era ka kreja? Do të vendon e dezodorant Ekziston mundësia. Po me marr për të kom tjetër. Se që atë mendova unë. Atëherë duhet mash kasnok. Ke ke kreje. Ose mendove ve, ve, veshën prek. Brek të gjata në kreje. Oh, dragi Allah. Jeni degeneruar në ju kita. Vallahi. Që më që ta pesa më ki një këtë derexhe ta ço. E çonaj, plus shtaj si o qel kreja. Ta i merr pas të Merr pas të Gjithë bira e ka. Ama më herë ti kanë qesën dis. E, merisht, ishte eksperiencë interesant për mu që une se kom përjetov ma para, bile unë me njerëzit që i kam bo këto fjokët, unë jam ashtu, pak. Je, je mahnitur. Je mahnitur, nuk je Do ta mahnitur. di një sen. Sa sahat nejte aty kur ti meldi fjokët? 7-8 sahat mera. E në qish me ndyshe kur ti melta, e më drejt kallzo. Sa, kur do dal? Kur të Kur do dalish, nuk mendon ndonjë sent. Nuk ndejn asnjë sent atë. Po me me që e mendon atë kur të dale, në çkon ma pa mendja që tërkondi. Qish filozofish, qish fantazish, a qa do ta di? Valle bile drejt dhe të kallzoj në trans isha, hiç. Vetëm prej që sa ma frikco se që shkoj ke shpej. Ashtu. Se s'kom nejt me një vend 7-8 sahat gjatë vakët, pi 2013-ën. Pse Me një otë s'kom nejt gjatë vakët. Atëherë në Big Brother ka qenë. Pike Big Brother i kur isha 7-8 sahat me një vend s'kisha nejt as gjatë vakët. E, nuk ishte e rëndë. E din njerëzit e bëjnë atë pale qysh është. Thjesht shkon atej, ta mpejnë krejen, vendojnë anestezike kreja. Kështu më çekiç me cell dhe një ke kreja nuk e merr vesh. Ka një procedurë një herë ti marrin këto qimet donatore, si i thujnë ato. Shtesat. Oh, shtesat. Masi ta mpejnë këtë pjesën nort, e në ti mailin, ato që i kanë qitë piko, i kanë fejt këto. Po që ajo procedura 7-8 sahat shkon. E në maket që ishte aty, vetëm treshin karike 7-8 sahat. Dhe më gjose nuk ishte. Do me thonë, pika, ti qesin këto. Po, E në pipin tajte duhet ka. shtej, bare, ku do në ta kapish, unë, e kom bo katë dionët. A ket ket vijën kush e vizatoi? Ato e vizatojnë? a? Ato e vizatojnë, normal te e pëlqen, e pëlqen, se pëlqen, mund ta korrigjosh. Unë Po e pse se bën e në pak ma shpic bën kështu? Po nuk jam pi Prishtine unë. Po çish ka lidhje? Ato e kanë ashtu. Unë jam pi Gostivari, që kështu e kom anatomie. Ai ke pa, a dine ka kije be no? Kom mask, po, si se cëlli njeri e ka. Mu unë di me një vend ku s'kan dinek, s'ka lidhje, ku ama nuk kanë E në dinek. unë e di. Që që kështu i kanë kitë fqyre si netëll me pas për sa. Si të vendome. Dret. Do të thonë s'kan ashtu. Nuk kanë dinek. Dinek. Kush e gjen atë vendin, lësh për blizet dhe ta vëndë. Pa. S'ma pret mendja, mo. Ah, Ka një vend. S'ka dinek. S'ka dinek. më Dinek nuk u nëjsim qokë. Qa kun mendoj, ene, ene ashtu, ene kaçurela nuk kun pa atje. Që të vërtet. Bravo. Ha, kitë drejta rafshi i kanë. kanë, Po. Kitë një frizur kështu, vërtet me të vetën. S'ka lidhje, kush e gjen atë vendin? Atje o merë kjo spitali vatani që këtë marrë kështu rasat. A mund, shembull të marrësh pikres tjetër të vendosh pikreje? Vërtet? Se di, nuk i pejta, nuk, nuk do ishte Po mendoja të duhesh të marrësh informacion. Që do marrësh informacion të kush do të mëllë fjok, le shkon atje fjok të veta dhe ti mëllin, që nëse nuk ka ke kreja, ke gjiksi. Nëse s'ka Pa ke nëse nuk parirat boja, se Adizit nuk i parirat boja. Po, se unë ti kom të verdha këto qikom. Nëjse, që ato Duhet qikom? gjom sponsor laker që do t'i lija, ato e nazë dere. Me kohën ti bëj. Po. Po. Seni. Jo në gjoja që i bohen, nuk është se nuk bohet. Okej, do me thonë ti i ke mail fjokët se ka erdh ofertë që s'në ke refuzo. Po, erdh një ofertë, unë nuk kom qenë fansi, thashe në ke Më thonë ti reklama. do ta pohojsh se nuk i ke mail kështu pi kompleksi se të kanë a fjokët, ha? Absolut, unë të kisha kompleks, nuk do t'i mailsha, e në ato që kanë komplekse nuk mailin. Kush? Ato që kanë kompleks mailin. E unë s'kom, kështu, si do të them, nuk, mu, nuk ma nejnë të as ashtu, as kështu. Se të kisha kompleks, nuk do dilsha unë me këtë krejën, kështu në televizi, po nuk ma ndej fort e fort. Mendoj se është njerëzore, e në ti mailish fjokët, nuk njerëzore, po se cëlli mund ta bona. Se E në unë që jam njeri, ta i. Që birë të liunë së një nejsem për shembull. Po vetë suri nejse se ke këtë kompleks. duhet, e din kompleksi. Nuk ki. kom be komplekse, unë jam sot qel. E në mu vin laj baj që për ditë, jam sot qel. E në kitë kret bota më njofin qel. Merr vesh, e me vendo fjok une, nuk se jam kundër, une ja përshëndes iniciativën e Lilës, ama ë ku e di, kur sëm, sëm shkon mu, ashtu më vin. A be, njeri provon be, unë jam njeri kështu ambicios. Kom qef Eksperiment. gjoja të provoj në život. Developer je ti. Developer, o, njet, du ti provoj do gjoja. E në unë kjo ishte një prej atimve që kom dash ti provoj. E provova, që? Ku është? Rezultate importante. Ta i si si ke pak kështu pasoja, din, ojnesh pak, e din, pi normale. Ajo më varet pi insoni, pi insoni. Po, ama ti pak, nuk ojne shumë, ti pak ojne. Unë e shumë pak. Shumë pak ojne, ama unë e vërejta se ti do të kishe shkuar në një botox kështu. E në qaq, mo, no. Se ama të, ngje, të kishte ngjajt O, ajo kishte anteja. gjatë, normal, shte ka balli isha ojnë pak, ama ajo ishte ditën e parë vetëm. E Se din, Tu hopën anestezia. rrodhat, a din, e di si u bone? Tas. Tas. Si qeli brazersi. Nuk e kom. Nuk ishte tendencioze. Jo në gjoja normale ato. Doktori atë të instruksione se çish duhet bësh. Me qenë se e kimi qelin e Lokovecës këto. Se di pse shkova njërë ka i brazersit. A, Doktori tep instruksione çish duhet bësh e çish nuk duhet bësh. Për shembull, Për shembull, te masi i mailën fjokët, nuk duhet të resh me krejën për te poshtë. për pse më të pejki? Po nuk më të pekin, se te kja anestezi ke kreja, ato drunojnë. Ajo anestezia ose i formë e longshme, besoj se në ato, ajo ka lëkura mund depërtohet shkohet e poshtë. Se shumica e njerëzve si deformojnë janë ato që Doktori më tha me telefonin kur do resh, rej kështu tërmo. Mo rej kështu te poshtë. E no, normal e praktikova që ato udhëzimet e doktorit që më tha, ne nuk vojna 5% që ajo monja nuk, që ajo është normale, as zavoj kisha ke kreja, as asnjë sen. Vetëm notën e parë që kom fjet normal pi pjagave, duheshte ta vendosh atë zavojnë. Pi notën e ditë une fji goliq. Ke kreja. Pse nota tjera vendon kësul? Vendojsha kësul, no, pi notën e ditë, pa kësul. Vendoj. Vendon një partal atë se i bredh dhe një gjak dhe një sen normal, si ke pas ndërhyrje ke kreja. Gjak derdhin krej. Gjak derdhje, një stek, nuk në kreja. Jastek. Po. Ama nuk ishte strashno. No. Me vërtet nuk ishte strashno, se varet, që te dënjoni mund të ketë pas eksperiencë të keqe, unë nuk kisha eksperiencë të Ka dal keqe. ka dal auto ma bë mendin ki. Vallai nuk është Më Ti tendenca, be, ki te- çateo muhabeti, te ti maili shokët. Mua Inshallah vin dita i mailën fjokët e ne do shofish. Se ka dhe një majasil e din sundurohet gjo, se ajo është vetëm pon sabri, se dhëmt nuk ka, dhëmta nuk ki atë. Po Duhet merrve- Një ditë, tre ditë ti bësh hizmet kres ton, nuk kres tjetër kujt. I bon hizmet kres ton, e lan, e ban, e rregullon, duhet të jesh pak ma, e din kështu, stabil, nuk duhet të valkitesh tërmote po shka jasteku, si. se kije... E duhet të jesh vet. E ne duhet të jesh vet, ajo ishte pjesa më e rëndë. Më e rëndë. E atë ta thot doktori. Duhet pak vet të jesh. Kadal kadale duhet të të bëhet mendja, dis? Po, se, se ka me ardh dita. Ka me ardh dita. Ati për 3-4 muaj na kreja. Po, e fjokët duj sa të ejda ti. Regjia, mashallah. Dhe jesi qeli vetëm. Qeli vetëm, vallaj, bile. Nuk besoj me në në qaqë. Mm, do të rregulloj, rreza, vallaj. Qofim një që si dhe dale kjo, unë do e pëlqish, do xhelozëshe në te si unë. Unë veç nësa xhelozë, ja, ja, lënin si e ka vëndo këtë. E nësë do shofi. A, a disit ku t'ja gjojnë linien? Nuk. Unë do t'ja vizatoj. Kishte një teknik i ngren vetlat, ngrej vetlat, që det, det me njerë diktohet atë tasi, autobani, koridori 8 ku. Do ta gjoj vllai, rrira. Ngrej vetlat, unë i ngrej ballin, po, në vetlat. Aty ku nuk rrudha vetet, aty mund të mellish fjor. Po nuk rrudha vetet, ti pipin gjims ballit mund ta bësh pikë to. Po ti mund ta bësh pikë Honda nëse do, nuk ka problem, ama nuk mban ajo. E ne bësh Honda. Jo. Ne s'ruhesh pin sa i ma. E, mirë, që ajo ishte esenca, du të thom, mirë është, nuk është keq, shkosh ti mellish fjokët, që ditë e 4, ditë e 5, si që shifni, Rezultate importante. Rezultate importante, dhemta nuk kom, tojnë me nuk kom. Shumë si vizatot vetëm një bo, alis shumë. Në vetë tek të ti, të ti, të ti drejtohen ata. Në tho. Nuk du të gufem shumë para vakti, ama dhe plasim këshien. Më i morim se ishtë. Më i morim të të pushten një. Edhe kështu i gjajnë, nuk ka se në Si no, Abe, Guantanamo bo. Ashtu, Mara Salvatrucha. Shaolin Gang. E kita ato që kanë qef, shkojnë ta provojnë fatin, le shkojnë ke vatani, ne dhe shohin se si shkon puna re, ju na nuk re. Ah, një duar përkiqe për vatanë. Bravo, ta përshëndes iniciativën, ta përshëndes në firmën që ti kanë mbledh flokët. Ose spitali. One, ose spitali klinik që ishte. Automekanik. Hair clinic. Si çdo që ti jetë. Okej, inshallah. Sallon, është paraqitur. Është paraqitur. No, me paraqitur. Inshallah ne mund bëhet minasip ti më. Amin. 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 Ti do të rritë me për të. Uh, ju keni pas knu mirë, keni pas knu për pa. Mi, si keni pas knu një këngë komplekse, s'kom Po. Se shumë i shishet jam. Mare nuk kom, kom, kom. Frizin me gelle kom. E kisha. E kisha, E se kisha, kje mo. Kisha. E kisha. Unë do e kijem prap. Ti dhe kjesh prap. Po, Edhe Adisi dhe kjetë. kësmet. A tho. U thom pse të Ja mos. be si se kom gale. Nuk Po, e do kom gale. Pse, Kallzoj më drejt. intereson taj pyetja o këtu, pse këndyshi komplekse s'kom? Kujt ja keni dedikumun atë këngë? Vetvetes, vetveteve tona. Vetvetes tënde personale? Vetveteve tona, se në më vërtet kina pas komplekse, ne kina qenë t'hapët me ndash me publikun, ndash me vetveten. Hala s'kini kompleks. Hiç nuk kina kompleks, Kini kompleksin dhe dilshi ju në televizit që është një vetë me Buena vete ate. rezi, zërë rezili dinjoz buena A ju jeni tha ato të tre që që është njëni me tjetrin aty ha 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 gjithë A njëni fole që tre qesh, zin fole. Kote kote. Po e ne me qaj dhe thëna ju i në ato që qani vetë me vetë. Do me thonë prapë s'kina komplekse. Kitë qëllime muhabetit o se të ka pa. Pa. Po ta e. Ta i që të bëjmë? Nejse, dusha të thome ne, masi që ra llafi nuk kisha komplekse në kur mran fjokët. Te, vetëm se ai momenti është pak dhem kur e kupton mos e te qel dhe jesish, e pranon e E pranon. E pranon Fakt, realitetin e ne Aman- i shëron komplekse. Si shërohen komplekset, me? Ha. Kështu. Me që ra llafi ke muhabeti. Si shëron komplekset? Nëse e pranon realitetin, e shëron kompleksin. Nëse se pranon realitetin, te i bën çmos që Ja. Ta i tu bo, të s'di si të ta shpjegoj. Unë e pse nuk jam infermier shërimeve të komplekseve. nuk kam eksperiencë në atë. Që, do do ta kallzoj një shembull tipik si mund të shërone komplekse. Një shembull kompleks. A, do ta do ta sqaroj një shembull kështu si ke neni. Për shembull, unë, nëse do isha unë i kompleksot, ti ke me fjok, ja ja. O, be ka me fjok aty dhe shkoj unë dhe buhem varci marci të më vizatohet atë këtë. Që unë pi inati tim, se s'ën e bëj, ose s'ën s'kom fjok. Unë mendoj Anastasieltas. Unë mendoj Anastasieltas. Ti ka do mendime perverse. Të kishe pas kompleks te, Te pi episodin e parë me frizurë të vish. Që më të shofin se qeli. Po e na jo ma. Jo, ekziston. E na jo ma. Unë në këtë aspekt e shoh kompleksin. Se ai që ka kompleks se është i trash, shkon lukthit, ja po, ngërshohet. Rap, Po. që të lishtohet. Që unë për shembull jam i trash, kitë shpeja janë mërzit, unë hiç nuk mërzitem. Do me thonë s'kom kompleks. Kje, po. Kishe te frizurën, për ala me gilde. e ki. A sikur po, do do ta kisha pin fillim. Mirë po, ë, ka në kështu tipa, për shembull e shëron kompleksin e vet, pse s'ka ai e folën për tjerit ose pse s'ën emrej, e din si thon kur s'ën emrej që Rushin e mej, thua se e kalbët. Nuk bën e kalbët. E na jo një farë metode shërimit të kompleksit, mendoj unë. Ka vin kompleksin. Kompleksi, cëlli kompleks. Kompleksi Rizvanç. E në më shëndër në kote kote. Seriozisht. Shkruaj Rizvançën aty. Këtë efteri. Çoja fakturën, çoja fakturën. Reklam. Ja bëj një fakturë. Furkan Rizvançe, na i kam bërë fjokë. E përshëndes. Pi ku e ka marrë? Leshin. Ti ke dele. Ndaroj ma fuki. Fuki. Parashtrohet pyetja, a lindën i kompleksot apo tu urrejt tu komplekso? Ha bakallë. Sipas mije, mm. më thonë. Gjithmonë sipas tije. Gjithmonë sipas mije, unë mendoj se bohesh mas një kohe i kompleksot. Nuk lindesh i kompleksot, s'ka shans të lindësh, se të s'din që isho kompleksi pi kur lindën. Të s'din të folish, ta hash buk, ta fshesh bithën tonë, se din nuk kompleksi që isho. Ku dhe se që isho kompleksi. Ta mëson nona baba, si të thotë unë që ta kom laj bithën, te i dëm diftesh mua. E din pi atej vin kompleksi, ose s'vin pi atej kompleksi. Unë mendoj se kjo termi si kompleks është muhabet zengenash me ki. Ashtu, Po, kjo fukaralleku nuk ka komplekse kështu. Qishto. Keni familje fukarash, keni familje normale që është e din parimet uh, njerëzore janë përpara, e din kështu nuk kanë komplekse, do me thonë. Shef si vin ajo ke fukaralleku nuk ka komplekse. Unë mendoj se kompleksitet, kompleksiciteti vin me pare, me zengillek, me kështu që po po. Jo fukaraja nuk ka kompleks, po prap vin atej muhabeti ke fukaraja ose vdaja. Një njeriu që ka një njeri që ka kompleks nuk o i lumtur, mendoj unë. Më jam gabim tani se. Po, këto drejt ki ama te nuk je ke ajo tjetra. Vazhdo. Ama po që që Oh, këpa, po më ç'ke të pres? Ke cëlla tjetër nuk jam Ç'ke unë. të pres? Vazhdo, fol. A, De vazhdo, nëse si do të qoftë, do bëjmë muhabetin. Moti nuk të ka shku kontra. No, po po, ta i se di ki qish don thote, Nuk se e nuk- nuk ja di ide, në hiç më fol, prit. Duket mos- të- duket- mos më ndërpre. Duket të komplekso se ke me u pjok. Ah, se e kam me fjokë. Si do qoftë, du të them se uh, një fëmijë, një coll e mëson kompleksin pi familjes vet. Pik s'pari. Ta i ke prindërit ma para, unë s'besoj se kam pas, ka pas pro komplekse. Babi im nuk e kishte problem, ose baba pjaki imi nuk e ka pas problem a ka do njoni shkollë ke shpeja, a din të fole gjalim ma para, a s'din të fole gjalim ma para. Fole ke këto prindërit të e kanë komplekse ke collët e vet i krahasojnë me collët e tjetër kujt. Ta i di gishta s'jon njësoj, di coll si dhe jenë njësoj. Thënë kompleksi nejsën pike hapat, za, pike nona e në ke baba, hiç ma ti qe mo shko. Ti bi. Bjerje në mund më i bish, mund e ta vazhdoj njerë sabat që këtë muhabetin, ama hajde doktor profesorin ta pesi. Shefe, unë pajtohem njëra te se më vërtet nuk lindën njeri i kompleksot, ama mrapa lindën. Mirë, Si po, mrapa kjo- lindën? Mrapa lindën. Mrapa, do me thonë, shfaqet si pasoj e disa sendeve. Për këtë komorën e shënime, se të din, nuk, nuk vi pregaditët, nuk vi si ki. Do më i përgatitet vi. O, Eh. nuk ka nevojë, unë këto i kom ki. Unë Shërimi, se s'kom fjok, ta- shërimi i ta- komplekseve. shtoj, Më nëse fal folim- Adi se e përmendi marat, marat Po, të s'ka ndërhej. problem, Se urdhëro. ta unë këto i kom, në kita i do me do të thotë se i kam mell fjokët i ma informatat ngrafat. Po me ene maj men që të po të ri me Hard disk. Urno ChatGPT. Gjata. Shërimi i komplekseve në psikologji është një proces i brendshëm që lidhet me mënyrën se si e perceptojmë veten. Oh. Do me thonë, vlerën tonë, ngjarjet të së kaluarës që kanë ndikuar në identitetin tonë. Kompleksi, do me thonë, inferioriteti, superioriteti, perfeksionizmi, komplekse trupore, emocionale e tjerë. Zakonisht lin, lindën nga përvoja. më të hershme, domethënë krahasime, kritika dhe mënyra se si i interpretojmë këto përvoja. Domethonë, domethonë, i situatat e caktota, komentet ose kritikat ose ndonjë sen që do do të thotë dikush ose do ndjehesh në ndonjë farë situate i diskriminot ti mund të të kompleksone, mund të të shone ti të ndjehesh i kompleksot. Si? Do të thotë edhe një, për shembull, ti i zi, e ti nuk je i zi, e më që unë do të them i zi, e në ti dhe në që je, jo më i zi, ha, ajo dhe në si shark dhe vëndoj. Jo problemi jot se ti me të thon doktori ti nuk je mirë, një sen ti nuk kompleksohesh, ti zen të pesh hapa. Ama na- A me të thon një me aniqar ti nuk je mirë, një sen ti zen kompleksohesh, valla, se ti si beson me aniqarit. Do me thonë, do Kjo me ta bon kompleksin ti. Ama ti duhet të kesh vetbesim. Po ta e vetbesim ti. ti. Duhet të kesh vetbesim, e na jo nuk ka, nuk ka të bëjë me fukaranën e me me zenginin, se në një fukaran e një zengin e një një mesatar mund të kompleksohet në mënyrën e vetë të caktohet, se ai zengini kompleksohet me Ferrari, pse s'ka Ferrari? Ki zengini ka, unë zengin s'kom. Ai fukara e mund kompleksohet për shembull, pse kjo më i mirë se Po, unë? ko- Xhelozi është ajo. Po kompleks. Tem folim ka del shpertin. A e ngjoni vetë veten një që folni, no? No. Nisoj folni të di. Po ki kundërshton mu me llafet e meja, vetëm se unë jam prirodh nuk i në ChatGPT ish. Njëta e- gjoja i folni. no, Do me unë- thonë krahasimi, situatat e caktome, tha e i dashur profesor. Po unë i shën thash- një kompleks. Po. Ai ta tha ndryshe, të njëjtën gjë. Ai tha e para, Unë e thash si i thot shkencën, unë asaj i besoj. i ai ta Romas. tha me fjalët e popullit. Ai tha se kompleksi fitohet pin në fëmijëri, që po do të me thonë një fëmijë kontaktin e parë me nonën me babën, ato e kompleksojnë. Situatat, kritikat e para një colli merr pi nonës pi babës. Okej, be. Pse ti zbuhesh si X ose Y? Si ke djali shkolla. Ronaldos. Djali Ronaldos ka marr 5 te pse nuk more 5. Ai shef sa merr lum futboll te. Edhe pse mu baba em s'ma vërvatte kështu, nuk më krahasonte me tjerit. E din hajsha që i tek e ashtu e ashtu. nuk më kompleksonte, e din. Po, edhe kjo duhet ceket se shërimi i kompleksit o qiteku. Këtë se kisha ditë. Po po, me qitek shërohet kompleksi. Unë që No, ra, jem- shoku klasës tim ka bji Jordan ka thon te babi, hajsha qitek, bjin te Shanghai ka 100 miliard e në prap lusha futboll më mirë se ai si kishte Jordan. Po, ama ti për herë ke pas Jordan ka be pse Nuk thot? kom pas për herë Jordan. ka. Jo, nuk është e vërtet. Nuk, unë s'kom pas as Jordan ka as komplekse s'kom pas, si co. Ki kur arrit i ka shëron komplekset ka bërë Jordan. Unë e kom pas komplekse, për shembull, pse s'kom pas si fëmijë Jordan ka, unë e kom gjim pjeçnej, e, e qim moshën uh, e mesme, ose rinore e mesme, Po. unë e kom gji vetë Jordan ka, po. se më laznonte nona baba, di unë 100-200 euro patika. Po. Do me thonë ti e kompleksohen, ajo të ka erdhë si pasojë asaj që ti s'ke pas. S'ke pas, budallallë kuj, mund të jom pishmo. Po që që ajo e kompleks. Shte jom pishmo, po E ajo... ke, në një farë mënyrë ti e ke shëro kompleksin tonë, pse nuk ke pas bish që e në mu më ka ndodhë si coll për shembull që s'kom pas, e në mapa kom dash dakord jam shumë. A, be, Mirë ajo po nuk du të o ta ko- them. Inot është ajo, nuk E po o kompleks. inat, ose ti tha e pare so mare, nuk o inat. Inat është mare, është është si të them pasojë e një një Ama një kur e shef e një kët- situate. Që po do me thonë se ju të di dakordoheni, vetëm me një pjesë nuk dakordoheni. vetëm këtë vështrimin e Oh, që ti Nuk nuk ke fukara nuk ka kompleks, çish kompleksi? No be ka. As kompleks, as kompleks nuk ka ke fukara. Taronën ata. Ka be Këto komplekse. Komplekse, anksioze, ankthe, këto janë fakultet ligj kur ka ke shpeja. Unë për shembull, njeriu i parë me fakultet që 7 breza vetëm motrat e më jo. As non, as bab, as non plak, pa plak nuk ka, në kështu muhabete terme që janë përdor kene. Kompleks, do thote në ne mu, që she kompleksote një se sonte. Nuk o përmend ajo kene. Nëse Ene be- s'do përmendet ene gjatë vak. Po ke familja jem, unë un jam i treti bres, do Me me thonë, me fakultet. fakultet. Prap një çe me te jam. Do me thonë nuk kam kompleks. E ne njësoj. jam. Nuk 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 ka se luan ndonjë ndonjë rol ajo. Mendoj se luan ndonjë rol. Nuk luan asnjë rol. Që zëngenin kë fukaraja. Po, po, po. No, be s'ka Do lidhje. kompleksohet zengeni, A, be- zengeni ti jet fukara si jet seni. A zengeni kompleksohet e pi fukarajës kompleksohet. Halli këti do bëhet kështu do nisen, unë më bëj e do bënë si fukaraja si Ama bë. nëse be ajo varet te varet mund të jetë njëri Po, zengen. më herë thotë që këto janë me Lilën se zëngeni kompleksohet nuk bjin vend për të bërë shpejt në kolla fukarave. Po. Kompleks Se ka fukara. More ati hallalli qoft, ati hallalli qoft, ajo nuk o i kompleksot. Ajo njeri i mirë, që i kompleksohet për fukaras, më bëhet më bëhet njeri, më bëhet njeri. Njeri mund bëhet shpej. Më bëhet shpej më të mirë. Për shembull, se sa ato tjerit, Nuk më se- bëhet shpej më të mirë, o vlla. Don Njeriu t'jet- don të reja afër zengenave. Ka kompleks njeriu, nuk don të reje me fukarat, Ka don dale. të reje me zengenat, për atë e kishte Te tha, llafin. o, ki thot, ka dale besi ti se kupton, ki thot, zengeni nuk don të bëne shpejt mirë në mesin e fukarave. Nuk A do tha bëj kështu? kështu, kompleksohet ta bëj shpejt se do të si të mrritën cullet me fukara. Pa. Dhe re me atë A be ajo të erë njeri i keq. O, pësëm te tha, e, më bëne shpejt që më thonë fukarati, më ike No, me nuk seni. i shkon me një zengeni. Ashtu, atëherë me njeri i keq, atëherë ke të bësh me njeri të keq e me njeri të mirë. Po do me thonë një njeri kompleksot unë e e Nuk don të Nuk thotë besoj ai. si njeri i keq. I- Nuk be Alil. Po, po, vlla. A që jo njeri i mirë ai nuk kompleksohet vadis? Pse të kompleksohet? Ku të shon kompleksi o vllate? Qysh Në- çon të bësh në komplekse? humner. Të Lutem. Të do me thonë njeri i keq duhet të jesh që të kesh komplekse. Njeriu Po i nuk mirë be- s'ka komplekse. A be shef nuk don të thotë se ai i keq, ai mund të jetë i I painformuar. I komplekson, i painformuar apo mendon se Nuk që do do mundet marrim te- një që do marrim një një shembull. Qysh do marrish? Budallaishi Ha. do marrim Ai një sa më shembull. situata. Do marrim një shembull budallaishi. Hinte në mesin e të je i zi. Kur? Ka Që daldis me këto Po, po më të them taj për një sen tjetër. Po që thuj do nuk jena nono një lufsha në Afrikë ne. Po çeve te je pa fjok. Pa njerëz të zi. Te O, hin, për te je shembull, pa fjok ene hin në Si më thuhet te je pa fjok ti? Mu. Çeve unë jam pa fjok. Që që ashtu? Ene tajt hi në mesin e fjok gjatëve. Ene të nis dhe kompleksohem. Ti jem njeri që nuk jam më i informuar ose s'e ne pranoj realitetin, dhe nis dhe kompleksohem pse ki e bën bulkën kështu, pse ki lidh fjokët bishta, pse ki kështu. Nuk ka të bëhe me me fukarallëk, ka të bëhe me me psikologjinë e njeriut. Ama- Se se si i percepton sendet. Ma te pse të kompleksohesh? Qoftë fukara, qoftë ë zengin. Kupton? E në fukaran e në zenginin e ka e ka e ka e ka çon një send që të kompleksohet. E ka është një pasojë e një sendit, e një situate të caktuar. Këtë dusha të ta them. S'të kuptoj, s'mor vesh. Kjo është një gjë absurde. Është gjë komplekse kjo te si e thua. Unë e Regjia te jam kupton ku du dalun se ki Unë e ma plasi kuptoj. barkun pi pares. Unë të kuptoj, ama unë du debat. Po ti don debat, fol. Unë nuk jam këto për të kuptuar, unë jam këto për të bucet. Bëc, bëc, Adis, bëc, bëc. me vërtet, kështu të pej si shoq. ha. Kur e ke marrë vesh ti këtë muhabetin kompleks? Kompleks. Von, von. Shumë i kompleksohet o ki ose ajo, Kur i me shëron komplekset ose kështu. Unë si cun si kom gjo E këto në unë se muhabete. kum dit. E, Ama po, ka ekzisto. Ma, Ajo ka ekzisto, do me thonë, njërë me një vend te si ke dit këto gjoja. Nuk i ke dit. Ke shpeja që supozojmë se ke mëso. Ku e ke mëso këtë kompleksin tebe, shuq? Ku e kom mëson në për E ke mëso pi do një njeriu të kompleksohet. E na e sa Mundet. glom nonën babën me fakultet e ka pas. Sa glom, ta garantoj me krejt. Nuk ta ka thonë këtë muhabetin ndonjë që është e din kështu ma Nëse ba insani mirë që nuk ka marrë Ai kështu me që nuk- shkenca Ama, o, Alil, politike ai që na nuk ja ushta ka dit- fantazia. Ai që nuk ja ka dit terminologjinë se si thohet, ai ka thonë ndrysh. Po te nëse nuk ja din terminologjia se një gjë, një gjë e vdes pa me e ditat. Nuk ka nevojë ta dish ti kompleksin, ankthin, ë çish ishin ato gjëra tjera. Ankthe kishte në ank... Anksioz. Panik atak. A panik atak ku e di? Se këllde i thujnë asaj olla. Po kjo që mba panik Po me atak. në infraktit ma para domëll i kanë Po, thonë. po që domëll infrakti. Ama thujnë në infrakt, ai nuk ka Po, taj, domëll. Ma shumë tremen pi infraktit, Ama taj ka se sa dale, pi domëll. dom la kur ke infrakt në- në tr- në Po ai tropë. ka rok pak, po se ka rok shumë. Domëll e madhe, domëll e vogël. I fakt La da dumla dumla da. Domla. Domla ta. Di ato ti komplekset janë. Po dysha të them ajo ndryshimi i terminologjive, ato prap një sekond, janë që ato që ato s'mund të ja. I kanë zbukuro pak që këtë vaktin e fundit këto njerëzit me shkollë që i kanë marrë fakultetin me pare. I kanë qit pak ma kështu, pa, sidomos to neuropsikiatria të që kanë qit do bezveza s'mund të eja gjëja sende, nuk më pëlqin mu. Jon gjoja uh, pa vlefshme në jetë, jon përmend, kam jon përdor do terme që kompleksi nuk ka asnjë send bëhet me të mirë. Do të thonë qish arrin te me kompleks. Qish Ama na ajo është sa arritën ti ta kjesh vedijen në shëndosh, ajo ka të bëjë me atë. Ti duhet të jesh shërimi i asaj, është ti ta pranosh sendin që është osjone, më ngrejsh pjun ti më rresh çudi të çet. Kjo be, Ti dhe jesh lidhe na ma- ke muhabetin pa para, si ishte vetbesim. Uh, ti ta pranojsh realitetin. Ti duhet pranon, po po. po të shtoj duhet sistemi arsimor ta që ti mëson e collët që ta, si ta pranoj realitetin. Po më mirë të ishte. Si të kijen vetbesim. Më mirë të ishte. Po, ta i profesorët, arsimtarët, doktorët, gjykatësit, futbollerët, kitë me komplekse janë taj. Qysh i mësojnë collët, ato të kijen komplekse. Jebe atë ka qo baba të buhet në doktorën në gjykatës e në më tha, thash se se në bua vetë, se në babën e ka pas të kompleksot. Te, te je një ndër vetmi që i babën doktor, e kjeti vetë si e bo doktor. Po unë s'jam bë, se unë s'kom pa, unë kom pas, vash, Po, kom pas ama, qef bëhem Nuk ju kompozitor, thotë o se vlla. Gëzimi s'ka qenë Vllajin e ka Kompleks. doktor. Në Une, për Po, shembull, e na James, 50-50. vllajin e kom stomatolog, gjimsa. E, Si pse do be qoftë. nuk i quni stomatologët ju doktora në ato Ato janë zanot shive, vlla. Ajo paguhet me alton, ashtu thonë. Ma para zanaje që s'ka kanë qenë. Nuk, nuk, nuk bëjnë fakultet Që këto. këto Esmiri dhe më dalë zot. E na i vesh mantil të bardhë, na i doktor. Be më herë, E në mund të vesh më ban tillë gjithë, ma të bardhë, më nuk jam doktor. Qysh je, Telefon që jo. si do qoftë, be, nuk, nuk ka se ne i përcaktojmë se kush ka, kush nuk ka. Dusha të thonë që Si nuk i të- për fakulteti i shembull, cakton. une nuk e kom pas kompleks, bëhem doktor si baba. Pse? Nuk kom dasht. Unë kom dasht bëhem kompozitor ene pi shkollë të mesme, kom vendos të shkoj në shkollë të muzikës. Po kom vazhdo ma pa në fakultet muzikës, e në shumë i kënaqë që jam me vetveten, për shembull. Nuk e kom pas kompleks pse baba doktor, bile bile bile, me që ra fjala, unë kisha 15 vjet se këtë nuk e di, e din vetëm këto shoqneja që e kam pas njëjtin hall, klasa jem. Kur shkova në shkollë të muzikës, shkollë të mesme, Këto janë ato në Vak- Vatikan që kanë. mu më thoshin, mu më thoshin, pse be nuk shkove do një sen si baba? Dhe më thonë, a Ajo di, halal. ama, A pse nuk kur pse nuk thanë ashtu, e din, atë kanë thonë pse nuk shkove në një shkollë halis? po më kanë thonë, Shkollë A be halis. shkyshe shkollë alis, shkollë muzike, ke shkollë, shkollë të mesme. Në jo, ti isha une ë, njeri pa vetbesim, unë dhe isha në depresi. Nuk kanë dashur të të kom... Mu se më kanë thonë. pse Unë nuk e e syt shko për si baba, shembull, tha. unë e kom luftoat, Se baba im s'ka qenë fakultet. Se kom pas këtë problem, që? Pa ti se ke komplekse. pas. Ti të kanë thonë bravo, e ke kapërcej babën. Lutem. Dusha të them se unë e kom, nuk e kom pas kompleksin, kom vazhdo, kom vazhdo, se vazhdo e punoj. Kom një studio që të i dal disi punoj, shkruaj, kënaqem me profesionin tim, nuk vazhdova medicinë, o vlla. Nuk vazhdova medicinë se nuk e pash të arsyeshme. Shumë herët nuk e kom pa të arsyeshme se s- se kom dasht. Ta me, me një laf e ke zgjedh udhën tënde. Te e ne nuk je pishmon për atë punë. Nuk jam pishman e ne shumë jam i lumtur. Shumë fkell more frem një sen. Më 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 dysh. Doktor. Na na çon të dyshojmë. A o i lumtur a nuk o i lumtur? No, I lumtur, i lumtur, i lumtur. valle ja ftajram qesh. Para me Kush qesh ma shumë këto? Ai që ka flok. Do me thonë, Lila, vetëm me një, me një vend jam kundër me te. Nuk ka të bëhe këto mësuesi, profesori, Si nuk ka. s'ka hiç të bëhe. Më thonë, nëse pike shpeja, nuk e komplekson te collin, s- nuk ndikojnë mësuesi shokët. A më kupton ç'du të them? A bë unë të kuptoj. Nëse ti kur e vesh collin ke shpeja për ta çuar në shkollë. E ne e vesh si ngjihet ai komod me trener ka vlla, një pal patika, ç'i do të vesh ishe pe do të shkët maicën e vesh, ai po, e çon ke shkolla çështo. Ai nuk kompleksohet. Nëse ti ai thot du një maicë të bardhë, ti thot nuk do veshish këmish me kravat se ke shkolla do të shajnë, do të përqeshin, do të thonë ja ja si si palafsh ke erdh ke shkolla. E ne colli pik ke shpeja zën kompleksohet, nuk ke Po, shkolla. ajo disiplinë bë është. që. Nuk o komplekse. A Disiplinë te disiplinon çollin ton kur shkon ke shkolla të ketë disiplinë. Ti kompleksohen ato tjerit atej si duan të veshen. Ku ke pa atë të veshesh si don se cëlli të veshet ke shkolla. Ka njëri që ka, ka njëri që s'ka. Që unë jam komplekso se s'kom pas Jordanka, është. që. Po pse be e Po komplekso? jam komplekso bella, cëlli çoll nuk don të kihet raqet Ka me. dale pak se tem keq kupton. Ha. Nuk thash ta qysh djalin ke si ti molli ta veshish për në shkollë. Ta veshish që ato raqe që i ka, që ato që i ka, nuk ta hazdisish. Pa. Ka raqaj. Nuk ta qysh në frizer djalin se do ta shajnë ke shkolla. Po, Dënjoni e çon. E po që ai e komplekson, nuk e komplekson mësuska. Ah, rregulli. da. Një ditë nuk do jetë berberi do jetë i zona, e do bëhet zer djali Nuk pa shkon djali frizu. ke shkolla Ha. se s'ka frizu. Po, atë i dakord. A më kupton ku e kom qëllimin? Kuptoj, të kuptoj. Jo, i të kuptueshëm. Shumë i pakuptueshëm je. Rregulli na, du të them prap, e din ama prap. Ndikon sistemi arsimor. Se për shembull unë e maj mend ne në gjimnaz kishim uniforma valla. Po. Po. Kit njësoj. Po. Nuk në gjimnaz, e në shkollë fillore kishe uniforma. Në shkollë fillore me atë lulet e bardha, kështu. Nuk lulet e bardha, ajo ishte njërë klasën e katër me tentenet. Aha. Masi kishe uniform, të gjetë. Pa. Një si një këmejsh si e veshima. Po. Tačno të kishin thonë këto. Shokët e to pi Austro-Hungari. La, duhet të shërohen komplekset e ti qet këto termet bezveza. Mund të shërohen komplekset dhe më ngostivar, o pak problem të shërohen. Nuk ka problem hiç. Nuk ka problem. E, unë e di ilaçin. Ha. Do dalish vetvetes pa fshirë, do t'i thojsh si je vlla, je mirë me, shumë i mirë, je vazhdo të kështu si je. Ene, më mendo shumë gjatë se dinjoja shumë e shkurtën, nuk ke vakët. Ene, mund t'i dalish t'i diftojsh dhe njërit në qerë se ke fol vetë me veten pa fshirë. Ne mora t'i diftojsh vetë, ma. Që kompleksohesh. Ne mora vetë Po që e diftova, Të dale, a di si gave të me, kam bo një debat fritshëm me vetë veten. Jo pak nervoz pse u zona vetë me veten pa fshirë. Nuk e pëlqeu frizurën tim. Pa fshirja. E kam kritikuar fort. E se kjo pak pervers. Nuk po pervers, ai më. Dysha të them bisedosh me vetveten, pak. No, shkelish me komët në troll. No, atë shkelish po, ama më shkelish me komët në troll on rregull. Më herët vetvetes rrush në qangresh. Du të të thom, nuk thash dalish halis në pasqyre, ne mora dalish, që kur dalish për jashtë e i tho vetvetes, se allo, ku gjindesh, ka dali. Shkil Qetëso, shkil në troll, që ki që je, njeri e fundi fundit. Ta më e për të përmiso nuk o keq. Mera jo, që përmisosh e mund të hecish për trokësh për smari, kur tha të njëri. Sho, si përfundim, une si e vetë si e shoh këtë punë. Në sa në nuk o hi, po që që kjo më ambjeti. Kjo puna kompleksit, kompleksin mund të ta bëhet te një njeri që ka një jetë keq ose si të them, tendencios si është. Te komplekson një njeri si ka tendenciat këqija. Tamam. Qish tamam? Një piktim vllai. Mirë po mund të jetë një, një njeri i paditur mund të të kompleksone. Për shembull, unë nuk e di se kjo tren merr, ti nuk marr vesh ka sakot, E ne thëm, a, o Halil, sa keq tren ka kjo sakë. O, unë asë njerëz Po do me thonë ti tendencios, je ti, bë, ti nijet keq je. Mundet të në me nijet keq, më mundet të në, tu dash të, të tap kritik të mirë, do po me thonë. Nuk duhet, nuk mund të apish te kritik për një gjë që s'e di. Si da apish te po, kritik për një gjë? Unë mendoj se e di që për shembull. Po atëherë te, te je tendencios, ti je ti keq. I paditur. Po te i paditur nëse je, o vlla, të fol për një gjë si e din te. Po që që kjo kompleksi. Një njeri pa ditur. po që që ka po që që kjo është kompleksi se një njeri që nuk din për një sen, ti jep mend dikujt që për një gjë që s'din vet, e ne komplekson. Te unë e di se shumë më ero që që kjo sako. Ama naj që se din, ai nuk e din se s'din. E pa ai që e din, e naj nuk e din, a e din, a se din. Ai që e din, e din se e din. Ama le kompleksohet ai që s'din. Pa, no, ama ai nuk e din be, ama naj nuk e din e një jep një, që unë nuk e di, për shembull, dhe ne i thom këti, a, pse këtë sakon e ke vesh me këtë këmeshën? Une nuk marr vesh ka sakot. Ma ti, po ki mund, ki mund... Kush ta jep drejtën ti të komentojsh nëse nuk marr vesh? troni jem. E po, do me thonë, te i ai që këto tipat për shembull si japin komente për gjëra që nuk dinë e kompleksojnë një njeri, kot e kot. Se unë unë tu e ditë se unë jam vesh Shumë fort. Po. Une taj duhet mendoj ki pse mendoj kështu. Duhet mendoj po. unë tej pse mendon ashtu. Ose unë ta kom thonë për inat, ose nuk di unë o vlla. Apo ti nëse nuk din mund të thush ndeshe. Pse e ke kombinu vëlla këtë bojën me këtë bojën? Po ne me këtë pyetje të mund po, po, me që këtë, o normal, ma përderisa ti thua she, hiç nuk shkon kjo. Ajo, mesha me që këtë vlerësim, ajo në po, vlerësim. Nuk vlerësim, unë mendoj se do t'i thosh Halil. Atëherë, e, Shi ku të ka shku mendja ti të veshësh sho? Interesante, naj do ta shpjegoj. Ah, pse e ka vesh? Oh, ama ti thosh ti shumë keq e vesh. Po nijetin e keq, do me thon kompleksi vin pikë nijeti keq. Do me thon një njeri është... nijet keq, ose si e thym, të thënë në shqip, tendencios, ose po. i vegetosur, i vin ai. ose i, ose të të nënçmone për shembull. Ai që nënçmon, nënçmon po. Ajo dallon, do me thon dallon. Me nënçmim mund të të kompleksone. E ne me të të pejt pse e ke vesh këtë që ti mund të të kompleksone. E në atër, në atër, te i e... Se më varet për ti ajo. Nëse o një tip i kompleksot vet ai njeriu, te ne nëse e petën me të me shumë e bukur kjo bluza, ku e ke bli, ai kompleksot o ai... Edhe nëse e ka bje 20 miliard, do thotë 200 euro e ka bje. Ajo vetë i kompleksohet, kuptoj, ama te njerëzit e bëjnë këtë punën, njerëzit kompleksojnë. Atë du ta them unë. Ideologjia ime ke kompleksi është se një njeri një jetë keq, një njeri cinik si i thujmë ne, tendencios, i Bravo, vegetosur, po. thuhet si ta thush. Mundet, po. Ai e bën një njeriu normal që s'ka komplekse të kompleksohet valla, se ai e pe në ideja të këqija. Pse e ke vesh te bluzën e kaft? Leonardo DiCaprio nuk veshën bluzat kafta. Kush i je te të veshish bluzat? Di të krahason te me njerëzit tjerë, e në të fejtën te ideja që do me thonë çon të pëlqish gjëra që te nuk i pëlqen. Thjesht. Kebe, a, e na ajo një pi, pi atime, po. Ama nuk janë vetëm ato, ka e në, e në qjerë, qa dush edhe ta A them. be ka, ma unë prap them, kompleksi është Mbi të gjitha, mbi të burimi i gjitha- kompleksit është një gjë e keq. Nuk vin pit merave. Mbi No, të nuk vim gjitha pi është me rëndësi shëshne e Kompleks për, shëndosh. ka. Shëshne e shëndosh mbi të gjitha. Se nuk ka, shëshne të shëndosh nuk ka kështu komplekse. Në shëshne të shëndosh, nëse nuk jam tendencios, nëse nuk kam ndonjë ndonjë sen personale, atëherë atëherë nuk e them me tendencë. Do Atëherë me thonë te e lishon kasën ma gjonë, do me thonë kjo shoshneja jonë këtu ku jetojmë ne, është tendencioze. Po fatkeqësisht është shumica tendencioz. jonë vlla, Ama, që ajo që të E përputhena ke shumë me e madhe. muhabetin Adisit, nëse nuk duam të kina komplekse, në nëse duam të luajmë ma trojmë pak ma të lumtur, kit njerëzit njëri tjetrit, apo mas paku një buzëqeshje, një buzëqeshje është një kompliment. Po, si. Nëse, edhe nëse so vesh mirë, edhe nëse s'duket mirë, kritikonin njëri tjetrin, ama kritikonin në mënyrë pozitive, nuk në mënyrë negative te ose ta përqeshish ose ta nënçmosh si. e Ajo thua. nuk Kritika është e mirë. Apo kritika është e Kritika mirë. është e mirë me Mirë. bazë, me vlera, me gjë, me sen. do të thonë, Me bas. ta kritikoj Do me është thonë, unë s'un e kritikoj një doktorin kur unë s'kom 2 metër shkollë. Ta, si dhe e kritikoj unë e bën punën, ta, e kritikojmë ne e, këto e din se çu çkallej që bëjmë, ama në realitet ai nuk duhet ta marrë seriozisht atë punën, ama në shoqëri normale kështu. Njerëzit nuk duhet t'i kompleksojmë, po duhet njëri tjetrit t'i japim kurajo. kurajo, t'i japim takat, në stavno, nëse s'pëlqen një gjë, e thy, Adis, kjo gabim mos i e bën ti, bone që që kështu e në rregullina. No, e ne duhet t'i japish fakte pse i ke thonë ti ashtu. Nuk se ti të pëlqen e në hajde t'ja imponoj unë mendimin tim. Do me e në kompleks jo imponimi i mendimit njonit ke tjetrit, nëse Po. don ta imponosh. Ne Po. mora se Mund të cëlli. jetë ajo, mund të jetë ajo. Është, nuk mund të jetë. Është. Mund të jetë Është ajo. sigurt. Hajde për shembull ju mos mi kompleksoni shumë sponsorat, po çam si do ti si Që do ti- për shembull do ti unë këto nuk lavdëroni. kompleksohem dhe që shtalltorën Alilit. Nuk kompleksohet, unë e kom Se Këtë ai- herë ai thot më bukur. S'nja asnjëherë më para këtë herë eh, di i thom sponsorat qel, pa fjok, pa, pa, pa frizur, presim në vijim t'i kina ato frizurat. Rivedil! Rivedil, firma e cila bën prodhimin e ngjyrave dekorative në Ballkan, që mund të shkoni t'i bleni kur të doni. Plus asaj, Rivedil, kush don të punime në shtëpi, në fabrik, në objektet e veta afariste ose jetuese, ta bone objektin me uh, dekora, me dekorime, do me thonë, si i thujnë ative me ki? Rafaela. Nuk Rafaelo, ta linë e shpejën, ene ta dekoron e shpejën me ngjyra dekorative, mund shkone të kontaktone te Rivedil. Interior design ti bueve të gjakalle. I bon kit. I bon. Po be bën shpejën si Koloseumit i duket, shpejë Cezari. Kush don që që ashtu, le shkone ke Rivedil. Momo! Renta car Momo. Për kit ju gurbeqit që do vini të ej pi gurbeti, pi kudo që të vini. Nëse vini në aeroportin e Shkupit, Tiranës dhe të Prishtinës. Mo mendoheni shumë e shumë, mo shkoni tërmot e poshtë, me një herë në për krejt aeroportet i keni zyrat e Momos, mund shkoni të merrni ka një rentakar e në timani sa të duni. Një dorë drogitje për më. Travelers Point, Travel Agency. Uh, ju mundson juve, të gjithë atyre që duan të bëhen me dokumente Evrope, duan të bëhen evropian, civilizohen, se ne në Ballkan nuk jena civilizohen. Allah. uh, mund të shkojnë ke Travelers Point edhe të konsultohen me Puçin Hajrulla. Ate Një dorë drogitje. Vu tregone juve se mund t'ju bone me dokumente të Polonisë, mund t'ju bone me dokumente të Lituanisë, mund t'ju bone me put dokumente të Shpanisë, Gjermanisë e kështu me radhë. Pim moshën 15 njerë moshën 65 vjet. Ju me grupet e majstorlleqeve që punoni, nëse keni rok po un biznis në Evropë, mund shkoni njëjtë ke Travelers Pointit, kërkoni ndihmë pi Axhës Hajrullah për të shkou atje të punoni pa asnjë problem të merrni leje pune. Plus asaj, pushime verore, dimrore, bileta avioni, autobuzi, mund të shkoni ke Travelers Point, po ashtu ene për transport nëpër Evropë, nëse kini raqe të shoni ose të bini pi Evrope, mund të shkoni ta kontaktoni Travelers Point. Tatam tish. A be se u thajt bushtema? U thajt bushtema. Jep, jep, paltosin. Qo dhe, dhe për një zak për Halilin. Se, o, ashtu, asi gjojesh. Këtë herë kom sola pi orange, portokall. Pi orange. Pi Nëse votaj golla, peni ka një ujë sola. E në këtë su në bone, e në këtë pra. Edhe të ketë ta morë prime-in, ta kapi prime-in një. Valla, ai do, do po unë shkujnë me të leme. Me të leme. Vazhdojmë te Suportori jon nga Švajcarska, hmm. nga Zvicra. Vlak Verzollung Logistik AG. Kit ju gurbetçit që do vini ta e pi gurbetit këndina për Maqedoni, Kosovë, Shqipni, ose në Ballkan, kudo që të vini. Kush ka të bjere raqe pi Zvicrën Maqedoni? Nëse sun, nëse s'ka pa, s'don të pagune bagazh në avion ose s'ka ke qerja ke bagazhi vend, mund t'i çoni ke Vlak Verzollung Logistik AG t'i bini me transport për Maqedoni. Po edhe nëse është ndonjë aparat që duhet të bohet doganim, po që do që tihet me dogan, mund shkoni t'i bëni doganimet ke Vlak Verzollung Logistik AG. Një duartrokitje. Mendoj se në rregullina. I ke dalë pi haku. Për fund mund t'i thom edhe një faleminderim i veçantë klinikës Vatan Med, e cila mi mbelli fjokët dhe për rezultatet do të shifemi sezonën e radhës. Larg e fugu. Fjokët duj duj. Larg e fugu kosën. Si Mm, Boft me. larg pamës. Faleminderit. Se mu tha e goll. Pi qysh e ki. E në pej sa kësolla. A, da t'ja them një këngë. Dhe t'ja thurim një këngë? Po. Va, Këngën që e kishim, mendoj bashkarisht ke kemi punuar edhe Para komplekse 13 s'komi. viteve. Po, mendoj pret se shumë larg e pas gitaren san. S'ka lidhje, mund zosh dhe një laptop vetëm. Me thonë, kënga komplekse s'kom ka dal para 13 vjetëve. Pa, 13 vjet më parë. 2012. sot o episodi 13. A ve lidhen gjoja. Ah, Lidhen do gjoja, po. Përndryshe 13 o numri favorit i Alilit. Po qofte Kush në nuk kjo e di? epizoda me 13.000 shikues live. Shumë, shumë janë 13.000. Shumë për dishmani. Shumë, shumë, shumë. E, po, e din, e mani men tekstin? Unë e kom shkrujt për Edhe vetë. unë e kom shkrujt. Do kom qojnë në juve na për teleshona. Se kisha harrova, nu. Gjatë vakët apo orë di. Ta? Njoni ishte mërzit se kom iPhone 17. Punoj me telefona që Kush ishte 23 mërzit ashtu? vjet. Po, Njoni ke komentet koment. ishte mërzit se në Gjermani sun pas ka marrë iPhone 17. Unë që 23 vjet punoj me iPhone-a. E nuk ke 14 koment. vllai. Mo Ish, mërzit re, nëse nuk duhet jemi. ec vllai dhe gjenisi me një iPhone 17. Ta shes një, Ah, ta- Ta ta shes, ngacën, hiç pa ja. problem. Verbung Me vetëm. del me thonë. Oh. Kështu nëjse? Po. Unë e bëjllon Se punën ma fekon Pare nuk kom Pare nuk kom, Dinjojën rafshe kom Komplekse s'kom komplekse s'kom, Se shumë i shishet jon I hopët s'jon Frizin me gell e kom Komplekse s'kom A e dini, a se dini, unë e qish mund boj Sa herë që hap këtë goj pa tekst u loj Ideja kinana, komplekse s'kinana Shumë vica dinana, të merat i kinana Hiq s'më bohet von, për mu qish ke thon E di se kot ke fol, e në kosë si ke dhon Krejëm pala, e hap buk e spec Me shokët dan kafe luj, e ci pec i pec Oksan, pile, e luj se cëllën loj Pa as një hile, me zhor do ta boj Hiq nuk ma nej, sa o temperatura E nen minus 20, unë boj avantura Pa komplekse jom, unë për vete u knoqa Askuj si po i do, ma mo dishmona ti Unë e poqa bojllon Se punën ma fekon Pare nuk kom Pare nuk kom, Dinjojën rafshe kom Komplekse s'kom komplekse s'kom Se shumë i shishët jon I hopët s'jon Frizin me gell e kom Komplekse s'kom Më kini komplekse. Shëroni komplekset, Me nuk janë gjëra të mira, me çfarë ti shërojnë? Me kani Ja se pam. Hap pas hapi shërohen edhe komplekset. Nëse nuk me një hap, Me më shumë hapa. Tu garant. A, faleminderit shumë telespektator të nderuar që na ndoqët deri tani. A, mos harroni të na bëni subscribe në YouTube, follow në Instagram, Facebook dhe në TikTok. Ciao. Natën e mirë Natën dhe e miru mirë. pafshim episodën e radhës me çuçkalliqet e gurbetçive që do vinë. oj te pra.